Përshëndetje të gjithëve, unë jam Antonella. Si fillim, shumë faleminderit që keni ardhur të gjithë. Do doja ta filloja me konceptin se si filloi e gjitha, që ishte thjesht një mazdite e zakonshme, ku babi ma shtiu në mend si ide për ta bërë. Dhe pastaj thjesht ishte 3 muaj punë nga unë, profesori, mami, babi dhe Bora që është nga larg. Do doja t'i falenderoja shumë të gjithëve, sidomos mamin, babin dhe profesorin për çdo ndihmë që më kanë qenë afër gjithë kësaj kohe dhe sigurisht që gjatë gjithë viteve që kam mësuar edhe që të këtëraj. Shumë faleminderit. Mirë se keni ardhur. Unë jam Agroni, jam pedagogu e Antonellës, nga aja së bajtë mën nga kur, apo që kur, është gati 10 vjetë aktivitet që bënë Antonello, duke marrë me arte figurative, pikturë, vizatim, skulpturë. Edhe përfundoj të kjo ekspozit, në gjithë kjo rrugëtim, që ajo ka ndërmarë gjithë të vite, është një investim shumë i madhë. Është për të artë miruar, sepse bosh një ekspozit personale në këtë rast do të kesh guxim, sigurisht pasion dhe talent, po në fund fare do të kesh guxim që të prezantohesh, tregosh që çfarë ke bërë dhe si e ke bërë, do ta shpjegosh atë. Për mua Antonella është një nga rastet e veçanta që jo vetëm që e ka ndjekur rrugën, por edhe e ka çuar atë në cilësi aq të lartë sa mund të prezantoj një ekspozit si kjo e radhës, Italian Charm, Charm Italian, kjo e ka zgjedhur Antonella. Është një ekspozitë në teknikën e akurelit, është teknika e akurelit, të dy fjalë pa ju morë shumë kohë, është një teknike e vështirë. Ajo e zgjodhi me pasion dhe me vendosmëri, dhe përfundimi është ky që do shikoni ju tash. Shpresoj shumë, po më tepër besoj që Antonella do vazhdojnë këtë rrugë, pavarësisht se ku do shkoj, po arti është në damarët e saj. Urime Antonellës për ekspozitën dhe suksese për çdo gjë tjetër në jetë edhe në artë. Faleminderit që jeni këtu. Okej, mund të shihni ekspozitën, merrni në got, keni ambulsira, i solli mama Antonellës, i ka bëu. Jo, jo. Ja, si ka bëu, mund të kishte. Okej. Omilo. Më emocionu me Antonella Shkabur e nga rrësë, falë. Dobë, për shokin, dobë. Më emocionu me Thank you.
Shoqë mami.